Shëndetje të gjithëve, mirë se vini në Sot Live në Shqipëri. Takimin e përditshëm nga hëna në të premte në orën 11 deri në 14, ku sjellim informacionet më të fundit të aktualitetit shqiptar, por jo vetëm edhe të rajonit dhe të botës. Lidhje direkte me kolegët tanë, biseda dhe intervista në studio dhe nëpërmjet Skype. Përshëndetje, do të jemi së bashku me kolegen Migena Sotiri deri në orën 14, çdo gjë në kohë reale në këtë transmetim të drejtë për drejtë në Report Televizion, së pari njohim me titujt kryesor. Hetimi i disa mujor për surmet kibernetike është zyrtarizuar me firmosin e 5 urdhër arresteve për 5 punonjës të IT-s të administratës publike. Mësohet se urdhër arrestet janë për punonjës që akuzohen për shpërdorim detyra. 6 dhjetori është vendosur ditë pushimi zyrtar për krye qytetin nga qeveria për shkak të masave të sigurisë që lidhen me zhvillimin e samitit Bashkimit Evropian me Ballkanin Perëndimor. Ndërkohë opozita ka paralajmëruar protest para kryeministrisë po në 6 dhjetor, ndërsa policia ka kërkuar të mbahet në një vend tjetër. Një grup studentësh të qendrës qytetare kanë zhvilluar një protest omazh para Ministrisë së Arsimit për degët e mbyllura në universitetet e vendit. Sipas të dhënave, 71.6% e degëve prioritare rrezikojnë të mbyllen për shkak të numrit të ulët të studentëve që kanë interes për t'i ndjekur. Policia e Kavajës ka vënë në pranga 57 vjeçarin Ismail Sopi, i cili është denoncuar nga NIP-i i tij se ka kërcënuar që do ta vrasë për shkak të një konflikti pronësie. Gjatë kontrollit në banesë, policia sekuestroi në shtëpinë e 57 vjeçarit edhe një automatik që e mbante pa leje. Ambasadorët e Kosovës japin dritën në një shire Kosovës për të udhëtuar pa viza nga 1 janari 2024-s në mbledhjen e zhvilluar në Bruksel. Ambasadorët i dhanë Këshillit të Evropës mandatin për të vijuar negociatat me Parlamentin Evropian për të jetësuar udhëtimin pa viza të shtetasve nga Kosova në BE. Presidenti e Komisionit Evropian, Ursula von der Leyen, ka propozuar ngritje në një gjykate speciale për të hetuar krimet e Rusisë në Ukrainë. Sipas zyrtarës së lartë Bashkimit Evropian, që nga nisja e luftës janë vrarë mbi 20.000 civilë ukrainas dhe 100.000 ushtar. Janë të gjitha informacionet të cilat do të ndjekim hap pas hapi edhe me raportimin e kolegëve tanë dhe me materialet e përgatitura po ashtu nga redaksia jone informacion.